Po te këty, për shembull pjesa bullizmit, se në Shqipëri nuk është se ekziston aq sa në Amerikë, të paktën në diellin tim. Bullizmi është gjë shumë e madhe, është problem shumë i madh në Amerikë, po unë jam pro bullizmit. Dhe diku, shiko, formon karakter. Se në fund të ditës ne nuk jemi viktima, edhe për mua të bën më të fort, unë kam qenë viktima e bullizmit, se s'dija as anglisht, as i gjës, isha 4 vjeç. Po më falë që në kopësht të bulizonin? Po, s'isha as i bardh, nuk isha as amerikan, isha gjithmonë i huaj. Se si që i bardhi, Nuk bardhi. quhesh i bardhë ndi, Se? quhesh i huaj, quhesh minoritet. Nuk, i bardhi është i bardhë, është amerikani, qafkuqi, që ka kushurin, dhe na qunin të huaj, nuk dinin, na ignoranca e sipër, në vunin në i kategori, kur ne jemi njështë të bardhë të vërtet. Edhe s'kam qenë kur Amerikan, edhe në Shqipëri jam Shqiptar, jam Amerikan, edhe gjithmonë se kam gjithë vetën, as andej, as këtej.